Dy fitore të radha zinda e ekipeve që luftojnë për mbijetë e Skuksi dhe Erzeni kanë sill qetësinë e nevojshme në skuadrën e Skënderbeut. Korçarët janë tani më në pozita shumë komode në renditje në mesin e artë në kuotën e 31 pikve. Mirë po, pavarësisht kësaj qetësie, dueli prapambetur kundër Dinamo Citys të mërkurën orën 17, shihet si tepër delikat nga trajneri Gvozdenovic, pasi kundërshtari vjen gjithashtu në një moment të mirë. Delikate sepse Dinamo është në një formë mirë, sepse 4-5 javë fundit ata nuk humbi asnjëherë, ndoshta, edhe luajnë mirë. Kjo është delikat, sepse është një kundërshtar fort, por prap edhe neve jemi në formë mirë edhe mendoj nesër do bëjmë një ndeshje bukur. Pavarësisht se mbijetesa ishte fokusi kryesor, korçarët duke përfituar edhe nga paraqitjet e kundërshtarve, e shohin vetëm për momentin vetëm 3 pikë larg Final Four, një objektiv që nuk e shpërqendron trajnerin kroat të Skënderbeut. Mendoj javë për javë. Javë për javë, si do luajmë bukur, si do merrem pikat, edhe nuk kemi mendoj shumë do shkojmë sipër ose do dalim jashtë. Pastaj mas Dinamos, mas të deshe mund të flasim edhe për tjetër gjë. Në këtë ndeshje, veç faktorit fush, korçarve ju kthehen edhe dy lojtar titular si Donfur dhe Lici. Në renditje Dinamo City ka një pikë më shumë se Skënderbeu, por korçarët në rast fitore mund të kapin edhe Tiranën në vendin e katërt.